Festa e 8 Marsit, që ndërkombëtarisht njihet si Dita Ndërkombëtare e Gruas, edhe në Tetov tani më për vite me radh, është kthyer në një simbol të veçantë për nëna dhe vajzat, të cilat në këtë ditë ndihen të privilegjuara. Kjo ditë në vendin tonë, por edhe në shumë vende të botës, përndryshe njihet edhe si Dita e Nënës. Ato marrin dhurata nga fëmijët apo bashkëshortët në shenjë mirënjohje dhe respekti. Kjo ditë gjithashtu shërben edhe për të kujtuar përpjekjet për barazi, paqe, drejtësi dhe ndërtim në gati 9 dekada. Në çdo 8 mars, tani më tradicionalisht, sheshi i Tetovës mbushet me lule, që është edhe simboli kësaj dite. Rrugët mbushen plot me gra dhe vajza që dalin për të festuar këtë ditë. Në një anketë realizuar nga televizioni Koha, të anketuarit shprehen se grat duhet i kenë ato të drejta që ju takojnë. Po, 8 marsi, jo thot. A i dini se prej kur daton 8 marsi? Nuk e di. Keni dhuruar lule? Po gje ja bleva një. No, se është coce, së për viti, që shto, shoqeve. A me ndoni se gra duhet të kemë të e për të drejtë se bura? Pa duhet të kjetë, ma nuk sa dhe një ditë, ma nuk një ditë, pa për ditë, ma cilë moti duhet të kjetë, po. Po sot dite ju, ja, që për dite. A duhet gra të kemë të e për të drejtë se bura? Po, sot shambili duhet të kjesë, ne një ditë në motë matë. Ka patë, ama nuk kemi patë malë bolë, se jemi trempi të saj pandemisë, se mund batë shkuarë, për ata edhe mi letin nuk kanë në pare, sa ba di, të vërë për të një, se në të shajë. Nuk ka patë, që të malë e jo. Tu keni vetëm lula, apo? Vetëm lula. Si vetë 50% në ma patë malë, kemi patë, nuk kemi malë në saj të shajë, e jo. Shkak, mi letin për të shajë, doba të shajë. Si me ndona, duhet gratë të kenë më të e për të drejtë se burat? Duhet, jo, për më të e për jo, më bërë vatë. Si kundra koha edhe pandemija është dobot, nuk është qitja si sireneve tjera, si viteve tjera. Ajo e ditë me është, normal se gruja duhet të ketë pa tjetër ditë ma shumë se buri. Përse? Po se i ka jo është edhe 8 marsi dita vetë, kuptuot, në gjitha aspekte ka gruja ma dritë. Ju keni dhuruar ndo një dhurat për 8 mars, ndo një lule? Ma vonë ndosha, se shtashe jenimi të punu, pa ma vonë po. Më ndoj që 50-50. Po, barazit të jenë. Ju keni dhuruar ndo një dhurat për 5? Ma në funde kumë lanë. E na është, 8 mars. Si me ndona, duhet gratë të kemë më të për të drejtë se brunat? Po ju më të për, po duhet që barazohen, që janë barabartë të dygjini i të. Edhe burat, edhe gratë. Për këtë fest, sot keni dhuruar ju diqka? Për që e parat edhe këndalë, të marët, për të marët në gjullë. Dashuri, vetëm dashuri, dashuri. A vendon se e gratë duke kemë të më të drejtë se burat? Po, jo. Përse? Pa, burë është burë, gruja është gruë. Dita e gruas u vendos fillimisht në përkujtim të demonstratës së grave punëtore në New York. Zyrtarisht, Dita Ndërkombëtare e Gruas u vendos në Shtetet e Bashkuara më 28 shkurt të vitit 1909, ku atë ditë u organizua një manifestim i madh në të cilën kërkohej drejta e grave për të votuar. Ky ishte një diskutim i hershëm si në SBA, ku janë të famshëm artikujt e socialiste Scorny Brown, si në Kongresin e 7 Ndërkombëtar Socialist, i mbajtur në Stuttgart në vitin 1907. Demonstratave që kishin si qëllim votimin, shumë shpejt ju bashkuan edhe pretendimet të tjera për të drejtat e grave. Nga nëntori vitit 1908 deri në shkurt 1909, mira punëtor në New York hynë në grevë për ditë të tëra, duke kërkuar rritjen e rrogës dhe përmirësimin e kushteve të punës. Më 25 mars të vitit 1911, kupa u mbush. Në fabrikën Triangle në New York, shpërtheu një zjarr dhe 146 punonjëse, gra të reja emigrante humbën jetën. Që nga ky moment, manifestimet e grave u shumëfishuan në shumë vende.